Përshëndetje të dashur miq dhe mikesha. Sot do të marrim mësimin e fundit të gjuhës italiane dhe ka të bëjë me një fjalor të vogël për sa i përket, pra do të mësojmë fjalët që përdoren në për Krishtlindje dhe për vitin e ri. Doja të dhe t'ju kërkoja falje ose ndjes për filmimin sepse nuk mund të gjeja dot tek libra që kam. Jeti përmbledhja të gjitha figurat ose elementet që do të flasim sot në një faqe dhe kam marrë një fotografi nga interneti, prandaj është edhe video kështu. Le të fillojmë pra. La stella, Yli, pra Yli është ai që vendosim në majtë të pemës. L'albero di Natale, pema e Krishtlindjet, pra duhet të dim që në Itali nuk thon pema e vitit të ri siç e themi neve, po thon l'albero di Natale, pra pema e Krishtlindjeve. L'agrifoglio, l'agrifoglio nuk e di sepse këtu nuk dallohet mirë, është lulja e Krishtlindjes. La ghirlanda, kurora që vjen përpara të dera. La cartolina, si në Shqip. Il regalo, dhurata. Il nastro, shiriti, që mbështjellim dhuratat ose që vjen të pema. La carta da regalo, letra që mbështjellim dhuratat. Le luci, dritat. La campana, pra e këtu, la campana, combana, Babbo Natale, Placo Viti 3. Në fakt, ne përkthejmë Placo Viti 3, po ato e kanë gjyshi Viti 3, papa gjyshi, më falë, papa gjyshi i Krishtlindjeve. Pra Babbo Natale, fjalë për fjalë do të përkthej papa gjyshi i Krishtlindjeve, kurse ne duke qenë shqiptarë, kemi papa gjyshi Viti 3. La slitta, slita. La renna, dreri. Il camino, Ogjaku, dhe l'addobbo natalizio, zbukurimet e Krishtlindjeve. Urimi që japim për gëzuar Krishtlindjet është, nuk e di më ka dalëlohet këtu, kam një minutë këshu më mirë, themi buon natale, pra gëzuar Krishtlindjet, buon natale e dhe felice anno nuovo, gëzuar vitin e ri, pra felice anno nuovo, ose mund ta themi dhe thjesht gëzuar vitin e ri, siç e themi neve në Shqip, buon capodanno, buon capodanno. Edhe një herë do t'ja uroj edhe një herë në Shqip gëzuar Krishtlindjen dhe vitin e ri dhe rishikohemi vitin tjetër me mësime të reja. Faleminderit që keni qenë bashkë me mua gjatë këtij viti dhe ju uroj çdo të mirë, të keni çdo të mirë në jetën tuaj. Mirupafshim.